Pasi të shtuan të ndalojnë shpërndarsin e drogës në zonën e njohur si Vari Bamit në Tiranë, efektivët e policisë së kryeqytetit shtrin barkazi një gazetar. Momentet e filmuara nga banorët të pallateve përreth tregojnë qartësisht çastin kur drejtuesit të automjetit i është bërë thirrje për të dalë nga makina dhe ai është larguar. Mëtej, policët ndaluan gazetarin Ergys Gjençaj, i cili po filmonte aksionin dhe efektivët në çastet e para menduan se ai ishte bashkëpunëtori i trafikantëve. Pas qarimit, gazetari është lënë i lirë. Ai u shpreh se kjo është era e parë në 20 vite si gazetar profesionist që ndodhte diçka e tillë. Megjithatë, pas qarimit, një prej efektivëve i kërkoi ndjesë.